Ernest Gjoka do të kthehet shumë shpejt në pankinën e një skuadre me pretendime për të fituar trofe për të marrë pjesë suksesshëm në Kupat e Europës. Trajneri i cili si eksperiencë të fundit kishte atë në pankinën e Kuksit, do të kthehet të drejtojë për jashtë Shqipërisë, pasi pritet të firmosë për shkëndijen e Tetovës, që prej shkarkimit të Qetip Osmanit nga pankina e Kuqezinve, u përfol për afrimin e një trajneri nga Shqipëria për të marrë drejtimin e kësaj skuadre. Duket se pas shumë negociatash u vendos që të afrohej Gjoka, i cili pritet që të firmos në klubin e tij të ri dhe të nisë punën për të përgatitur skuadrën e cila është shumë larg objektivave të vetë në këtë edicion. Aktualisht shkëndija është vetë në vendin e 6 në renditje me vetëm 11 pikë pas 9 ndeshjes. 9 pikë larg Vardarit kryesues që duket se edhe këtë sezon do të jetë rivali kryesor për fitoren e titullit kampion. Ndërkohë edhe në kupë ekipi nuk ka ende të sigurt kalimin në çerekfinale, ndonse ka barazuar 2-2 ndeshjen e parë pikërisht ndaj Vardarit në fushën e këtij të fundit.